Kosovo. You say Albanian language. Albania. Mulțumesc? Sorry. No. How do you say thank you? Faleminderit. Ah, faleminderit. Kosovo. Kosovo. Yeah, it's my show. What should we do? Start. Thank you.
rock and roll here on a lovely Monday morning, afternoon rather, here in Trafalgar Square. And I must tell you, I went to the butcher's this morning to buy some sausages.
Deri veçant për mu që kemi mundësi me shpas një ekspozit kaq veçant para të sonde. Më neve është nërësi veçant që kemi edhe Ari Onin prej Opinion Wildlife Photographers, që dhe të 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 sa të makës vabë. Më thënë, që që te ka një veç në rrështë të nderuar sonde që pësirë në rrëmë shë këtë ekspozit. Kosova ka shumë bukuri natyrore, po është pjesa e, jo veç Kosova, po edhe Shqipëria dhe tokëna tona, misë tona ka shumë bukuri natyrore. Po është pjesa e pak e faunës që në është anda nuk e njohë në qasë edhe pse jemi atë. Po kemi Pantheon, që kemi Albanian Wildlife Photographers, që të kanë sjell, kanë gjetë, i kanë identifiku, i kanë fotografu dhe kanë sjell sot e baranesh, të fotografi të këtyne të botës të egrë, të ashtë ka qohë e ashtu të viseve tona. Edhe jemi shumë në rrëmë që jemi të. Na si brand i vogël, e kom të cekë edhe ma herët, po e cekë edhe tash, jemi shumë në fatë që kemi ambasador të matë mirë që mundë të i pasë një band, që jenë artistët të band, që jenë sportistët të band, që jenë fotografët të band, që mes punës të tyne edhe pasioni që e kanë, po e promovojnë Kosovën edhe në rajonin në gjithë bërë. Dhe shumë për krejtë punën që të e bërë. Sonë të këtu për e të shpasin vetëm disa nga fotografitë shumë të që i kanë Albania Wildlife, Photographers, edhe duham një falimderu veçanërështë, që këto fotografia të edhe ja kanë përru ambasadës, që që këto dhe të besin fotografi në ambasadë dhe pas kësaj ekspozitë. Arjan, falimderit shumë. Duham si grup e vogël e komunitetit fotografe, të sjellim në projekt tona një lloj fotografie që nuk është pa vakare, për nuk ka pas në një vëndësi shumë fauna dhe flora në përgjësi. Mandej e thomë si të domës doshme të në të formojmë një cervelion një organizat që ta shquët pra Albania Wildlife Photographers me artist nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Malisi, pra të gjithë të fotografi që i kemi që për i prezentojmë këtu janë nga artist nga Shqipëria, nga Kosova, nga Malezi dhe duke pas çdo ditë, duke pas rëndësinë edhe duke pas interesimin e madh njerëzve që lidhen me këtë lloj fotografisë dhe me gjitha interesimin e vetë shtetit e vetë njerëzve për të njohur diçka të re, për të njohur këtë specie që nuk kanë qenë më herë të prezentuar në këtë formë. Disa prej tyre, nëse nuk i kemi ditë, pa janë edhe të fotografuar për herë të parë në Kosovë dhe në Shqipëri dhe nuk kanë ekzistuar në parë dhe asë në dhëma shtetërore, si që është rasti i Shqiponjës Ospej, Kojiku të Zi dhe një specie tjetër që është Pelikani. Mandejme me komunikime në tërsirë dhe vetë komunitet artesin, bëjë gjitha me shqiptarë përsi troje tona, fillu një iniciativë në bashkëpunim për është tjera parë, që bëhet jashtë të Kosovë dhe Shqipëris, kjo është një ekspozit e unë e parë dhe bashkëpunim me heroinën, i dërguam një mail është krejt ambasadave të Moldovës, ku është Kosovë, ku i ka ambasada, arritëm në mirë kuptimin e disa prej tyre, duke fillu nga Londra, edhe kështu një rrallë dhe tutje të t'i bartim këto ekspozita në këtë ekspozit dhe në shtetet tjera, ku do që na ishë mundësia dhe ku do që pritë të mirë, dhe në kutë që kanë mundësi, pra. Dhe kjo, këto fotografi dhe të besin këto, kushtë që ka mundësi edhe pas dhe ata që nuk kanë mundit me anë, sa të mundin në bitë tjera, me i pa në kopër në një lojt specijeve që nuk i keni pëkjarë, nuk i keni kuptu se sa disa për kyrja kanë për shprimin, disa jo, për ashtu të kohë që i keni pas në situacion me i pritu, po qëka do që ju intereson në këtë lojt fotografisë, apo që po intereson në qëka tash, mëni me pyjtë të rishtë, unë do të përgjigjen për fotografinë, nërso për sotën, për gjana tjera që në herë i në këto. Unë vetëm se po shpresoj që po ju përqen kjo lojt fotografisë, është në nësi jeve qanë të ruët fauna jonë, të odi të fauna për shpes dhe kaqë në përgjësisit se kemi një problem rarisht për ruëtjën e shpesë dhe kohë, si që dini gjyretia një kohë, ka shkatru në përgjësi, ma dhe i ndroja globale, dhe kemi sa so speci këtë janë të rizikuar të gjithu për në pare,
Și işlerinde interes asesi to ir to na po alergicida alergin prožesie da kai bliobi. Biotinė pavazi pun čia paišlo čia prožesie prei sitamos prei betulino me kemi video ar po per mane lektor pa mos mes on šum kemi video čia kemi čia da sirdu nie do nie dokumentar di kun gamen dolje vi kemi bieti so video šum interesante nie prei video to gun pies ela nie video shumë të nëshme ku në Bekulina të janë pjesë një polet dhe lekut që është një një temë dhe ikona e shtetimit në këto e shqiptare përgjësi dhe aty do të sjelim në gjitha të mira të këtë vani me ato dokumentuar por me dhe gjitha aty ku do të shtetit të nëshme shumë seriosisht për problemin e Bekulina me trajtimi tyre dhe rreziku që mund të sjelim në përgjësi faunës në fjohës. Falemderit që jeni prezent, qëka të që të intereson për fotografi, i lutem, të regojnë një unë do të tjë spjegoj për se serin asë, ka më nësi asë. Kemi kalu ekstremisht mirë, inshallah na mundson Zoti me ardhmë prapë.